Të Bashkuara publikuan video për të demonstruar se ishte Irani që sulmoi 2 cisternat e naftës në hyrje të Gjirit Persik me gjithë mohimet e Teheranit. Avionet izraelit goditën bazat e Hamasit në Gaz në përgjigje të një rakete të hedhur në Izraelin ugor që dëmtoi një seminar teologjik hebre. Presidenti Trump tha se nuk do ta shkarkojë këshilltaren e tij Kellyanne Conway, edhe pse një agjenci mbikëqyrëse rekomandoi heqjen e saj për shkelje të ligjit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision me së tjera është mund të ndiqni në Shqipëri presidenti Meta përsëriti sot se dekreti i tij që anullon 30 qershorin si datën e zgjedhjeve është i detyrueshëm për zbatim nga të gjithë. Ambasadori Amerikan në Beograd, Kyle Scott, përkujtoi sot vrasjen e 3 vëllezërve bytyçi shtetas amerikan, trupat e të cilëve u gjetën 18 vjet më parë në një varrezë masive në Serbi. Fundjavë ndryshe një organizatë jo fitimprurse në Shqipëri synon të ndërtojë një qendër sociale që ajo thotë se do të jetë ndër më të rëndësishmet jo vetëm në Shqipëri por edhe në Ballkanin Perëndimor. Do të kemi edhe një kronik nga Shkodra me mbështetjen e Bashkimit Evropian, organizatat e shoqërisë civile në Shqipëri po monitorojnë shërbimet administrative në të gjitha gjykatat e vendit. Filloj me lajmet, presidenti amerikan Donald Trump fajsoi sot Iranin për sulmet ndaj 2 cisternave të naftës në hyrje të Gjirit Persik me gjithë mohimet e Teheranit. Ndërkohë Marina e Shteteve të Bashkuara publikoi një video ku tregohet një anije patrullimi iraniane duke hequr një minë detare të paplasur nga trupi një prej anijeve cistern që u sulmuan të njëjtën. I pari që akuzoi Iranin për sulmet ishte sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo. Njëra prej anijeve cistern është në pronësi të një kompanie norvegjeze, ndërsa tjetra i përket një kompanie japoneze. Mina ishte kapur pas trupit të anijes japoneze, jo larg minës tjetër që kishte shpërthyer. Ndërkohë anija norvegjeze po digjej nga flakët. Sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo ka fajsuar Iranin për sulmet e djeshme. This assessment is based on intelligence, the weapons used, the level of expertise needed to execute the operation. Ky konkluzion bazohet tek të dhënat e zbulimit, armët e përdorura, nivelin e ekspertizës që duhet për të ekzekutuar një operacion të tillë, sulmet të tjera të ngjashme të kryera nga Irani ndaj anijeve të madhrave, si dhe faktin që asnjë grup tjetër në rajon nuk ka burimet dhe zotësinë të veprojë me një nivel kaq të lartë sofistikimi. Ky është vetëm sulmi më i fundit nga një seri sulmesh të Republikës Islamike të Iranit dhe vasalëve të saj ndaj interesave amerikane dhe aleatëve. Sulmet u zhvilluan ndërsa kryeministri japonez Shinzo Abe dodhej në Teheran për të takuar me udhëheqësin suprem Ayatollah Ali Khamenei me qëllim uljen e tensioneve mes Washingtonit dhe Teheranit. Irani e vlerësoi vizitën dhe jemi në të njëjtën frekuencë për sa i përket uljes së tensioneve. Më herët sekretari i përgjithshëm i OKB-s po fliste gjatë një takimi të Këshillit të Sigurimit me lidhjen arabe, ku dënoi çdo sulm ndaj anijeve civile. Facts must be established. Duhet të parashtrohen faktet dhe të qartësohen përgjegjësitë. Nëse ekziston diçka që botës nuk i duhet, është një tjetër përplasje madhore në rajonin e Gjirit. Confrontation in the Gulf region. Muajin e kaluar Shtetet e Bashkuara akuzuan Iranin se përdori minat për të sulmuar 4 anije cistern pranë Bregdetit të Emirateve të Bashkuara Arabe, një akuzë që Irani e ka mohuar. Avionet izraelit goditën sot bazat e Hamasit në Gaz në përgjigje të një rakete të hedhur në Izraelin ugor që dëmtoi një seminar teologjik hebre. Forcat ajrore izraelite thanë në një deklaratë se avionet luftarak vunë në shënjesër infrastrukturën terroriste në komplekset ushtarake të Hamasit si pjesë e një sulmi ndaj një numri objektesh terroriste të tij në të gjithë rripin e Gazës. Asnjëra palë nuk njoftoi për viktima. Në kohën e sulmit me raketa, nxënësit ishin larguar nga seminari në qytetin Zërit dhe ishin kthyer në shtëpitë e tyre për sabatin hebre që fillon të premte. Më parë Izraeli tha se goditi disa objekte të Hamasit në Gaz, duke përfshirë atë që ai tha se ishte një tunel terrorist në përgjigje të zjarrit me raketa nga ana e Hamasit të mërkurën vonë. Një raketë tjetër u hodh të njëjtën në Izraelin jugor. Presidenti Donald Trump thotë se nuk do ta shkarkojë këshilltaren e shtëpisë bardhë Kellyanne Conway, edhe pse një agjenci federale mbikëqyrjes rekomandoi heqjen e saj për shkelje të përsëritur të një ligji i cili kufizon veprimtaritë politike nga ana e punonjësve të qeverisë. Presidenti Trump tha në programin Fox and Friends se ai u informua të njëjtën për hetimin e zyrës së prokurorit posaçëm. Ai shtoi se
Mua më duket se ata po përpiqen t'i heqin asaj të drejtën e fjalës së lirë dhe kjo nuk është e drejtë. Zyra e prokurorit posaçëm, e cila nuk ka lidhje me zyrën e prokurorit Robert Mueller, tha në një letër drejtuar presidentit se zonja Conway është shkelëse e përsëritur e ligjit të quajtur Hatch, që kufizon veprimtaritë politike të punonjësve qeveritar. Sipas kësaj zyre, ajo ka denigruar kandidatët demokrat për president, duke folur në cilësinë e saj si zyrtare e qeverisë gjatë intervistave televizive dhe në media. Presidenti Trump tha se zonja Conway duhet gëzojë të drejtën e përgjigjes ndaj pyetjeve që i bën në media. Disa manjat të Hong Kongut kanë filluar të lëvizin pasurinë personale për në vende të tjera, pas shtimit të shqetësimeve lidhur me një plan të qeverisë lokale për të lejuar ekstradimet në Kinë të personave të dyshuar për vepra penale. Sipas njoftimeve të agjencisë Reuters, të paktën njëri prej manjatëve të Hong Kongut, i cili e konsideron veten politikisht të ekspozuar, ka filluar të transferojë më shumë se $100 milion drejt një llogarie në Singapur. Hong Kongu dhe Singapori konkurrojnë fort për statusin e qendrës kryesore financiare të Azisë. Pasuritë financiare që zotërohen nga manjatët e Hong Kongut e kanë bërë këtë qytet bazën më të madhe të aseteve private. 853 individ në Hong Kong zotërojnë më shumë se $100 milion secili, ose pak më shumë se 2 fishi numrit të multimilionerëve në Singapur, sipas një raporti të vitit 2018. Projekt ligji për ekstradimin, i cili do të mbulonte banorët e Hong Kongut, si dhe shtetasit e huaj dhe kinezë që jetojnë ose kalojnë në këtë qytet, ka ngjallur shqetësime mjaft të gjëra se kjo mund të kërcënojë sundimin e ligjit dhe si pasojë të minojë statusin e tij financiar. Në Shqipëri, presidenti Ilir Meta përsëriti sot se dekreti i tij që anulon 30 qershorin si datën e zgjedhjeve është i detyrueshëm për zbatim nga të gjithë. Komentet e kreut të shtetit erdhën një ditë pasi parlamenti miratoi një rezolut ku e konsideronte aktin e tij si në shkelje të kushtetutës, por zoti Meta la të kuptojë se parlamenti aktual sipas tij nuk është legjitim. Korrespondenti ynë Armand Mero njofton nga Tirana. Përplasja e hapur mes shumicës socialiste dhe presidentit Ilir Meta vijon të jetë fortë, me palët që prej ditësh nuk i kursejnë replikat ndaj njëra tjetrës. Firma që kreu shtetit hodhin mbi dekretin për anullimin e 30 qershorit si datë të zgjedhjeve vendore, i kanë nxjerrë palët në fushën e një betejë të ashpër. Një ditë pasi parlamenti dedikoi mbi 6 orë debate vendimit të kreut të shtetit duke e konsideruar anullimin e zgjedhjeve një shkelje të hapur të kushtetutës dhe tejkalim të kompetencave, zoti Meta i theksoi sot se dekreti është fuqi, dekreti që zbatueshëm, dekreti që detyrueshëm për të gjithë, kush dëshiron të ecë në rrugën e paligjshmërisë, le të vazhdojë, është drejta e tij. Presidenti ka të drejtë çdo ditë të bëjë thirrje për reflektim. Dhe për kreun e shtetit në këtë situatë, ata që ecin rrugën e paligjshmërisë duhet të jenë sigurt që do të kenë gjitha pasojat që do të provokojnë paqen sociale dhe stabilitetin demokratik në vend. Parlamenti miratoi dje me 100 vota rezolutën kundër dekretit e cila kërkonte nga kreu i shtetit reflektim, por ky i fundit la të kuptohet qartë se parlamenti ekzistues me deputetët zëvendësues sipas tij nuk është legjitim. Presidenti është zgjedhur nga parlamenti, natyrisht jo nga ky, nga një parlament plotësisht legjitim. Zoti Meta sot i është drejtuar dhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve duke i kërkuar informacion mbi numrin e mandateve dhe listën me emrat e deputetëve. Qëndrimin e shumicës ndaj dekretit të presidentit, kryetari demokrat Lulzim Basha e ka krahasuar me një gru shteti. Kryeministri Rama ndërkohë po vijon normalisht fushatën, dje i hasin në një përpjekje për t'i bllokuar rrugën në Librash nga mbështetësit e opozitës. Të paktën 7 persona, mes të cilëve 4 drejtues lokal të Partisë Demokratike dhe një ish deputet i saj u arrestuan, ndërsa 16 të tjerë po procedojnë në gjendje të lirë. Kryetari demokrat Basha reagoi sot me ashpërsi. Këto veprime janë reprezalje të hapura politike ndaj kundërshtarëve politik dhe qytetarëve që protestojnë kundër regjimit të Edi Ramës. Ato vinë pas ndalimit të afro 500 antarëve dhe mbështetësve të Partisë Demokratike gjatë 5 muajve të fundit. Ndërkohë, mbi 50 mbështetës dhe antarë të Partisë Demokratike mbahen paligjshmërisht në arrest. Ky është bilanc regjimesh represive dhe jo i një vendi demokratik evropian.
Por ministri i Brendshëm Sander Leshaj reagoi përmes Twitterit duke u shprehur se Lulzim Basha është përgjegjës për çdo individ që aktivizon kundër ligjit dhe lirive politike në vend. Pengimi i subjekteve zgjedhore dhe përdorimi i lëndëve plasëse kundër atyre dhe forcave të rendit janë vepra penale, theksoi ministri, duke shtuar se askush nuk do të tolerohet dhe kush i përgjigjet thirrjeve për paligjshmëri do të përballet sipas tij me ligjin. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Ambasadori Amerikan në Beograd, Kyle Scott, përkujtoi sot vrasjen e 3 vëllezërve Bytyqi, shtetas amerikan, trupat e të cilëve u gjetën 18 vjet më parë në një varrezë masive në Serbi. Shtetet e Bashkuara vazhdimisht i kanë kërkuar qeverisë serbe të nxjerrë përpara drejtësisë ata që ekzekutuan vëllezërit Bytyqi, por edhe drejtësi për të gjitha viktimat e luftës. Nga Prishtina, njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Ambasadori Amerikan në Beograd, Kyle Scott, kujtoi të premten në rrjetet sociale se në ditën e sotme të vitit 2001, një varrezë masive me trupat e 75 shqiptarëve të Kosovës u zbuluan në Petrovoselo në Serbinë Lindore. Në mesin e tyre ishin 3 qytetarë amerikanë, vëllezërit Bytyqi. Vrasja kryer nga ata që duhet të zbatonin ligjin edhe mëtej është e padënuar, shkroi ai. Ylli Agron dhe Mehmet Bytyqi ishin pjesëtarë të ish ushtrisë lirimtare të Kosovës, përkatësisht të batalionit Atlantiku i përbërë nga shqiptarë që jetojnë në Shtetet e Bashkuara, e të cilët u bashkuan luftës në Kosovë. Në muajin korrekt të vitit 1999 ata janë arrestuar në rrethanat e panjohura nga forcat serbe në afërsitë të vendkalimit kufitar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Merdar. Një gjykatë në qytetin e Prokupljes në Serbi i kishte dënuar me nga 15 ditë heqje lirie në akuzat për sugjeston kalim të paligjshëm të kufirit të ish Jugosllavisë. 4 ditë para skadimit të dënimit ata janë marrë nga burgu dhe janë dërguar në Petrovoselo, ku janë vrarë nga afërsia. Trupat janë gjetur në varrezën masive me duar të lidhura me tela. Që nga viti 2006 janë zhvilluar 2 procese gjyqësore në lidhje me rastin e vëllezërve Bytyqi ndaj 2 ish policëve serb, të cilët më pas janë lënë të lirë. Zhvillimi i proceseve u përcjell me shumë reagime të veprimtarëve humanitar, të cilët janë shprehur të pakënaqur me mënyrën e trajtimit të çështjes. Shtetet e Bashkuara vazhdimisht i kanë kërkuar qeverisë serbe të nxjerrë përpara drejtësisë ata që ekzekutuan 3 vëllezër Bytyqi. Familja Bytyqi thotë se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka dështuar për të thyer lidhjet e tij të afërta me të dyshuarin kryesor Goran Radoslavljević Guri, si dhe ka dështuar të ndërmarrë hapa për të mbrojtur dhe inkurajuar dëshmitarët. Në Kosovë ndërkaq njohës të çështjeve të drejtësisë thanë se vendi ka bërë shumë pak për dënimin e kryerësve të krimeve të luftës. Në një debat organizuar nga grupi për studime juridike dhe politike lidhur me gjykimin e krimeve të luftës në kohën krize, u tha se deri më tani Serbia ka arritur që të çojë përpara agjendat e veta nëpërmjet gjykatës së posaçme për krime lufte në Kosovë. Profesori i së drejtës penale Avni Puka tha se tash është shumë e rëndësishme mundësia e gjykimeve të krimeve të luftës në Kosovë që janë kryer ndaj popullatës civile. Nëse shteti i Kosovës punon, nëse institucionet e Republikës Kosovës ndërtojnë mekanizma që përbën nga profesionist, pas disa vite do diskutojmë që ndoshta unë miku edhe u Leksi më mirë që se kanë përmbyllur këtë çështje. Se ndoshta do të shkojmë në mënyrë selektive ose shumë më pak do të trajtoheshin krimet të luftës. Kjo pjesa parë e mbledhjes dënave e dokumentimit të krimeve të luftës i takon ekskluzivisht shtetit Kosovës do ta bëjë. Sa është i mundur tribunali? Është i mundur. S'mund të thotë askush që nuk është i mundur. O s'mund bëhet në këtë moment. Institucionet e Kosovës synojnë të krijojnë një komision që do të drejtonte themelimin e një gjykate ndërkombëtare për dënimin e siç është thënë gjenocidit serb në Kosovë. Zoti Puka thotë se një gjykatë ndërkombëtare është e mundur të themelohet, por një gjë e tillë kërkon kohë dhe vullnet politik në Kosovë. Kosova këtë ditë përshënon 20 vjetorin e hyrjes së trupave të NATO-s që i dhan fund luftës gati 2 vjeçare dhe administrimit serb në Kosovë. Edhe më tej ajo përballet me pasojat e luftës dhe nuk di asgjë për fatin e mbi 1600 personave të zhdukur, pjesa më e madhe të cilëve të përkatësisë kombëtare shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Fundjavë ndryshe, një organizatë jo fitimprurse në Shqipëri synon të ndërtojë një qendër sociale që ajo thotë se do të jetë ndër më të rëndësishmet jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkanin Perëndimor. Qendra e Solidaritetit pritet të ketë një seri objektesh sociale dhe arsimore që do të ndihmojnë veçanërisht të rinj që vinë nga shtresat në nevojë. Korrespondenti ynë Raimond Kola ishte sot në mjediset e një ish reparti ushtarak në periferi të Tiranës, ku do të ndërtohet kjo qendër.
Disa ish kazerma të ushtrisë shqiptare pritet të kthehen në një nga qendra sociale më të rëndësishme në Shqipëri, por dhe në Ballkanin Perëndimor. Organizata jo fitimprurse fundjavë ndryshe ka bashkëpunuar me shumë aktorë dhe sot ka nisur këtë projekt. Drejtori i organizatës fundjavë ndryshe Arbër Hajdari thot për Zërin e Amerikës se ky është një projekt solidar që mbështetet në një fushat durimesh të biznesit dhe aktorëve të ndryshëm. Është një projekt solidar më i madh në Ballkanin Perëndimor dhe është një nga ditët më të gëzueshme që në krye të 3 viteve e 9 muaj aktivitet ne arritëm që bashkë me të gjithë shqiptarët të vimë deri këtu. Projekti është i shtrirë në rreth 43.000 m2 në rrugën kryesore të Arbrit në Tiranë, duke shfrytzuar mjediset e një reparti ushtarak. Zoti Hajdari thot më tej se investimi pritet të shtrihet në disa faza. Ky investim është shtrirë në 3 faza, duke qenë që është një projekt i madh. Do të përfundojë në fund të vitit 2021, i cili do të jetë 100% funksionale. Do të jetë në standarde europiane, të gjithë lëndët të transmetohen për njerëzit dhe do të ketë dhe një lloj certifikimi në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, në bashkëpunim me bizneset shqiptare, pasi këtu nuk do të bëjmë eksperimente, por do të merremi konkret me punën dhe me zanatët që kërkon tregu shqiptar. Ka një numër të madh të rinj, ne ndjejmë që për ditë tentojnë të ikin nga vendi dhe prandaj kemi marrë këto masa, kemi një numër të madh studentësh për të cilët kanë një diplom, por nuk kanë një punë të tillë, pasi tregu i punës është i ngopur vetëm me jurista dhe me inxhinier. Prandaj kemi menduar se kemi nevojë jashtëzakonisht shumë pa para për një shkollë të madhe profesionale. Në ceremoninë e përurimit, Emina Çulmula, një nga mbështetësit e këtij projekti, tha se nevojitet e ndihmës të gjithëve që nisma të bëhej realitet. Unë po i shoh anën e Shqipërisë që kurse kam imagjinuar se do i shoh në një mënyrë që do shpresoj që së bashku me juve do ta ndryshojmë avash avash, siç thoni ju. Si do qoftë së bashkut me ju, gjithëve, edhe me shtetin, sepse pa shtetin s'bëhet kurrë. Do t'i realizojmë disa gjëra që janë të domosdoshme për familjet që kanë nevojë të vazhdojnë një jetë normale. Një jetë që ndoshta për ne është pa imagjinuar, për ta një shkollë e tillë, një qendër e tillë është e domosdoshme, është një ëndër e tyre, edhe faleminderit gjithëve, së bashku jemi më të fortë dhe me bamirësia nuk të varfron. Kështu që edhe Ministria e Transporteve, Belinda Balluku, tha se projekti duhej mbështetur pasi ishte një nevojë e shoqërisë shqiptare. E kam mbështetjen e qeverisë, siç ju e dini, edhe ne kemi nisur të bashkëpunim me marrjen e truallit, mbështetjen nga OSHE-ja dhe gjithçka tjetër. Por ju duhet dini që keni mbështetjen e secilit nga ne si njerëz. Secili nga ne duhet t'japi kontribut në këtë nismë të madhe. Kjo është nisma e parë e madhe për të mbështetur njerëzit në nevojë, por për më tepër për t'i kthyer atyre dinjitetin, që është më e rëndësishme. Mbjellja e një ulliri simbolik në fillim të rrugës së Arbrit, pasaj ceremoninë dhe të pranishëm në pas vizituan zonën ku do të ngrihen objektet sociale dhe edukative. Për Zërin e Amerikës nga Tirana, Raymond Kola. Me mbështetjen e Bashkimit Evropian, organizatat e shoqërisë civile në Shqipëri po monitorojnë shërbimet administrative në të gjitha gjykatat e vendit. Sot organizata Populli në Fokus paraqiti raportin e monitorimit mbi cilësinë e shërbimeve administrative në 3 gjykatat e Shkodrës, ku evidentohen një numër problemesh të ngritura nga qytetarët. Njofton korrespondenti ynë Pullum Sulov. Në raportin e paraqitur nga organizata Populli në Fokus mbi monitorimin e shërbimeve administrative në gjykatat e Shkodrës, vret se vetëm 23% e të ankituarve mendojnë se gjatë 5 viteve të fundit shërbimet në këto gjykata janë përmirësuar. Pjesa më e madhe të anketuarve, 71% e tyre, pohojnë se cilësia këtyre shërbimeve nuk ka njohur përmirësim. Raporti prolluar nga organizata Populli në Fokus është pjesë e projektit të financuar nga Bashkimi Evropian për fshirje e shoqërisë civile për një sistem drejtësie funksional dhe të barabartë për të gjithë në Shqipëri. Nga rezultatet e projektit ka dalë që rreth 50% e qytetarëve i drejtojnë gjykatave për të marrë informacion dhe mendojmë që kanalet e informimit në dispozicion të gjykatave duhet të jenë më të aksesueshme për qytetarët. Pra gjykata duhet të përdorin më shumë kanalet alternative, siç mund të jenë websajti, komunikimi nëpërmjet emailit, në mënyrë që të shkurtojnë distancat dhe kohën që duhet për qytetarët për të marrë informacionin e duhur karshi gjykatave. Isida Mancaku, e cila është pjesë e grupit të monitorimit, thotë se dhënia e informacionit për qytetarët është pjesë e rëndësishme e shërbimeve administrative në gjykata dhe se për këtë gjykatat nuk po shfrytëzojnë sa duhet faqet e tyre në internet. Për sa i përket faqes zyrtare të gjykatave,
Aksesimi I informacionit ka rezultuar që të jetë I lehtë, por informacioni I cili ofrohet në këto faqe zyrtare është I pamjaftueshëm dhe jo I kuptueshëm nga vetë përdoruesit. Ndërkohë ekspertët që hartuan raportin e monitorimit mbi shërbimet administrative në 3 gjykatat e Shkodrës thonë se qytetarët nuk kanë informacionin e duhur mbi të drejtat e tyre për të informuar nga gjykata. Nga fushata e ndërgjegjësimit që ne bëm në të gjitha zonat siç tash rurale dhe urbane të Shkodrës, patëm disa feedback nga ata, ku doli se shumë nga informacionet që ne ju ofruam, ata nuk ishin në dieni, siç ishte mekanizmat e ankesave. Ata nuk I dinin këto mekanizma, ne ju ofruam këtë informacion, nuk dinin gjithashtu dhe ligjin për informim, të cilin gjithashtu ne ju ofruam nëpërmjet kësaj fushate ndërgjegjësuese. Përveç gjykatave të Shkodrës, shoqatat jo qeveritare po monitorojnë cilësinë e shërbimeve administrative edhe në gjykatat e tjera vendore për të krijuar një tablo të qartë të problematikave me të cilat përballen qytetarët. Kanë qenë gjithsej 34 organizata, kanë mbuluar të gjithë territorin e Shqipërisë, janë angazhuar kryesisht në monitorimin e aksesit të gjithë grupimeve komunitare në sistemin e drejtësisë, dhe do jem pjesë e një raporti të madh që projekti me siglën e Bashkimit Evropian do të adresoj përballë strukturave përkatëse në kuadrin e reformës së re të sistemit drejtësisë, të organeve të reja qeverisë në drejtësi. Ekspertët që kanë hartuar këtë raport thonë se në kuadër të zbatimit të reformës në drejtësi është shumë I rëndësishëm edhe përmirësimi I shërbimeve administrative në gjykata për t'i bërë ato sa më të pranueshme për publikun. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullumsulo. Këtu në Shtetet e Bashkuara, demokratët reaguan menjëherë ndaj pohimit të presidentit Donald Trump se nuk ka asgjë të keqe të dëgjosh informacion për kundërshtarët politik, edhe nëse ai vjen nga një vend I huaj. Zoti Trump befasoi edhe disa republikanë me deklaratën e tij se do të pranonte informacion nga një qeveri e huaj për të sabotuar rivalin e tij në zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Në një intervistë me ABC News, presidenti Trump tha se nëse do t'i bëjë një ofertë të tillë, ai do ta merrte në konsiderat. Por në një intervistë të premten, zoti Trump u duk sigur u tërhoq nga komentet e tij të para, kur tha se nëse mendonte se diçka ishte pasakt në këtë informacion, ai do të njoftonte pa diskutim organet e rendit. Kritikët e shohin komentin fillestar të presidentit si një ftesë ndaj qeverive të huaja për të vazhduar ndërhyrjen në sistemin demokratik amerikan, në një kohë kur ligjvënësit po përpiqen të pengojnë një përsëritje të ndërhyrjes ruse në zgjedhjet e vitit 2016. Kryetarja e Dhomës së Përfaqësuesve Nancy Pelosi tha të njëjtën se zoti Trump edhe një herë tregoi se nuk dallon dot të drejtën nga e gabuara. Të gjithë duhet të jenë thellësisht të indigjuar nga ajo që tha presidenti, thellësisht të indigjuar, por ai gjithmonë bën deklarata të tilla indigjuese. Kjo e fundit është aq jo etike dhe ai as nuk e kupton. Komentet e transmetuara në televizion e kanë bërë të vështirë për kolegët republikanë ta mbrojnë presidentin. I've watched this president stand up against these foreign entities and he E kam parë presidentin të bëjë rezistencë entiteteve të huaja dhe ai nuk do të lejonte vende të huaja të ndërhyjnë në zgjedhjet tona. Senatori Mitt Romney nga Utah ishte I prerë. That's probably illegal already. Ka shumë gjasa që të jetë e paligjshme, por nëse nuk është, duhet të jetë e paligjshme. Por ne nuk duhet absolutisht të lejojmë qeveritë e huaja të përpiqen të ndërhyjnë në zgjedhjet tona. Kjo do të binte ndesh me frymën e demokracisë. Antarët e Kongresit kanë dënuar një zëri ndërhyrjen e Rusisë në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016 në Shtetet e Bashkuara dhe shumë prej tyre po kërkojnë një legjislacion për sigurinë e votës. Por këto përpjekje janë bllokuar nga udhëheqësi republikan I shumicës në Senat Mitch McConnell, një përkrahas I vendosur I zotit Trump. Chuck Schumer, kreu I demokratëve në Senat, foli për këtë temë të njëjtën. Ne kemi disa projekt ligje dypalshe që kanë ngecur në Senat. Madje kemi një projekt ligj që është propozuar nga nënkryetari demokrat I Komisionit të Zbulimit, sipas të cilit do të ishte detyrim ligjor I fushatës që të raportonte tek FBI-ja nëse një fuqi e huaj ofron ndihmë. Shumë e thjeshtë, nëse një fuqi e huaj ofron ndihmë fushatës, ja raportoni FBI-s.
Analistët thonë se projektligjet kanë shumë gjasa që të ngecin për shkak të mbështetjes së palëkundur të votuesve republikan për presidentin Trump. Ligjvënësit republikan që sfidojnë zotin Trump hapur do të vinin në rrezik rizgjedhjen e tyre. DJI, giganti kinezit dronëve, shet produktet e tij tek policia amerikane dhe departamentet e zjarfikësve. Por në një paralajmërim të qeverisë amerikane kohët e fundit, thuhet se dronët kinez mund të vjedhin informacione sensitive. Korrespondentja e Zërit Amerikës, Michelle Quinn, shkoi në një departament të zjarfikësve në Fremont të Kalifornisë, i cili ka përdorur dronët kinez DJI në më shumë se 200 raste gjatë 2 viteve të fundit për të mësuar më shumë në lidhje me përparësitë dhe rreziqet e kësaj teknologjie. Shpëtimi kohët e fundit i një fëmije të shurdhër në Fremont të Kalifornisë u bë i mundur pjesërisht nga kamerat infra të kuqe të një droni që arriti të diktonte trupin e fëmijës në një lugin gjatë natës. Kjo pajisje që ofron informacione të çmueshme për ekipet e kërkim shpëtimit është prodhuar nga DJI, një kompani kineze e dronëve që dominon tregun. Dronët janë bërë pjesë integrale e operacioneve tona të përditshme. Ne i përdorim ata për çdo gjë, përfshirë shuarjen e zjarrjeve, trajtimin e materialeve të rrezikshme dhe operacionet e kërkim shpëtimit. Por blerja e teknologjisë kineze është bërë më delikate. Kohët e fundit, Departamenti Amerikan i Sigurisë Kombëtare përsëriti paralajmërimet se dronët kinez mund të transferojnë të dhëna në Kinë, akuza që kompania i ka mohuar. Për departamentin e zjarfikësve në Fremont, paralajmërimet shërbejnë si një kujtesë e praktikave më të mira për ruajtjen dhe transferimin e informacionit. Ka metoda për t'i lokalizuar të dhënat tona në mënyrë që ato të mos dalin jashtë. Ka mënyra përmes së cilave nuk kemi nevojë të lidhemi me internetin, nuk kemi nevojë të transferojmë të dhënat në internet. Mund të izolojmë të dhënat brenda sistemit tonë. Rreth 1000 departamente të sigurisë publike përdorin dronët, thot Romeo Dersher, drejtor për sigurinë në DJI. Kompania punon me këto agjenci për t'i trajnuar dhe përgatitur për fatkeqësi natyrore si zjarret në Kaliforni. Ndërsa Shtetet e Bashkuara kanë ngritur shqetësime rreth sigurisë së dronëve, DJI ka rritur llojet e sigurisë dhe kontrollin e të dhënave që ofron klientëve të saj. Nuk jemi në biznesin e kontrollit të dhënave, por duam t'u japim këtë mundësi operatorëve të pajisjeve tona në mënyrë që ata të kenë kontroll mbi mënyrën se si ruhen, përpunohen apo transferohen të dhënat. Departamenti i zjarfikësve në Fremont shpreson që një ditë të ketë sensor për materialet e rrezikshme në dronët e saj për të patur këtë informacion para si t'i dërgojë njerëzit në situatat panjohura. Dhe ndoshta një ditë dronët autonom do të dalin në vendin e ngjarjes para arritjes së ekipeve të kërkim shpëtimit. Në 10 vitet e ardhshme, dronët do të jenë aq të zakonshëm sa pompat e ujit në kamionët e zjarfikëseve. Informacionet e mbledhura nga një dron janë të pasvendësueshme. Është me të vërtet një mjet me përdorim të përditshëm. Një teknologji e përditshme që shpëton jetë, por që është bërë objekt dyshimi mes dy superfuqive teknologjike. Këto ishin materialet e përgatitura për Ditari në sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.